ishte vërtet problem, me që pa da rasti rashte nga krahu Vlorës e dola deri poshtë në Borsh. Shiko, këtë pjesën që a ka njerës, a s'ka njerës, unë zakonisht shkoj në Borsh se shqyrë Zotit, vërtet ajo rrugat ishte me plurë, nuk ka arritur akoma oligarkët aty, po merren andaj me ata. Të njëjtët njerës, se kryesisht aty shkojnë familjar, të njëjtët njerës që kanë parë vitet e tjera pas se këtë vit. Vajtat e ke njëti vend, çmimet i kishte po i lloj. Se zllonin e kishte falas, për ata që ishin të hotelit, ushqimin atë mëngjesin e kishte falas, çmimin e kishte sa që ka patur çmim kreti pranueshëm ne. Por çfarë kishte ndodhur yllë? Të fur, anë i vënë aty ku rrimë, kurse janë 3-4 të arresh që kanë, kanë ato objektet e tyre. Qa kishtë ndodhur? Dhe këtë që ankohet rama për këto grupet armitsore, në fakt e grupin armitsore kanë qeveria. Qa kanë bërë? Para se t'i bëjt leja, se e ka bërë online lejen, me dhe mekë. Mi po më thoshin ata që kishin marë të drejtën për të shfryzuar, plajin, vërtet ishte online e leja, tha. Po s'ma jep të e kliku na i, tha. Ta merja unë dhe, se dueshin paguar 5 milion, vjetë kanë paguar 2 milion, tha i shkreti. Ajo Ministre e Turizmit që vje vërdalë, kër e shofa të, që ka ca inspektoriata jo, që shikojnë për gropën skeptike, septike ati, a kanë gropë, edhe të vinë, e di që bëjnë, që i kanë bërë dhe video këtë, edhe vjetë, edhe si vjetë. E di që bëjnë ata, të vinë ati edhe thonë, ku i kja to dokumentat e gropën septike që ka hapur? Edhe i shkreti shkonë e merte letrat. I thonë, ata leri letrat, se letrat ne ti kemi dhënë. Po hajde këtu, bëj pagesën. 200 euro merrin në fillim sezonit, 200 ishte inspektorati më kotë, jo tatimet, jo hetimi tatimor që të vëshiritin. Pra, çmimet në jug janë rritur, sepse gjobaxhinë të pushtetit ja kanë rritur gjobën të gjithë përveç resortet më vlasë, ati zguzojnë. Por me qënë si sa më shumë zmadhojt resortin palas, aq më shumë smarin do të lega tjeta, edhe i futen, puh, qa gjenë për para, i marëm, potamin, Borshin, Lukovën, i mysin ata poshtë. Dhe atë normale që ata të shkretët, qa do bëjnë njëllë, ku do t'i nxjerrin ato lekë? Ato lekë do rrisin çmimin. Dhe prandaj, një variant. E dyta... Kjo është varianti tent. Prit, unë kam një variant tent. Ja, ta them me unë. Të bisedojmë, të bisedojmë. Që t'i themi shikusit vërtet të ati që ndodhë. Po, nuk kam vajtë në mënyrë shumë të rastishme. Në mënyrë shumë të rastishme, ta përmend. Japse, unë vajta, shkova në një ambjent të nivellit shumë klartë, me një që ishte vetëm 20 vjetorë, shumë shkurt. Nga më të shtrendit në Shqipëri, pa dyshimi shtrendit, dhe më doshtë ami shtrendit në rajon. Në mëngjesë në ngrita, u fikën drita dhe nuk funksionon të uj i tualetit dhe i ka në pyllë, të anë i më dhjën. Aty nuk kishte mundësi të shikoj një kampionatin evropian. Mirë të gjithë, njëzit me ciltit. Pagoni gjithë të lekë, kërë e disë që apret atje. Unë dhe njëzit e tje që ishme aty, përpikjeshim me mjetet me këto median online të shikonim ndeshjet e kampionatit e Europian. Dhe këta palasës ankoj gjithë ka nukë. Nuk ishte ti instaluar një gjithë fare thjeshtë që unë të shikonjë në këta. Dhe nuk mund të them da një konkretisë që dhe është të gjitha, përshka këtë të raporteve të njojeve që kam edhe gjithë. Nuk isha të ceruar në njërëm shumë se ajtë një jetën time. Tani, se që lidhje ka Edi Rama këtu, nuk duha them gjitha tjere, se identifikohet ku qështë e gjithë, qëfar përdorim për të arritur atës i biznes e gjithë, qemra përdorin e gjitha, por nuk është e lidhur me Edi Rama në kjo. Unë vërrej që shqiptarët për 3 muaj duan të bëhen të pasur. Kjo është kriza me madhe, me ndoj unë. Duan që Keshor, Kori, Gusht dhe Jusme Shtatorit që ave, për shtetit tani, vetëm të marrë pushkën dhe të mobilizojë. Por nuk jam e shtetin, unë jam njeri që nuk jam e shtetin. Por në qovë se ti operon në këtë mënyrë. U vran 4 veta në Velipoj. Po ti shkove u vran 4 veta në Velipoj. Ke hotelin këtë. Ore, me përjashtim të një vendi që u kveva për të pirë kafe, të gjithë vendet e tjerë janë në këtë gjendje, po thoi se ata vënë çmime për të fituar sa për gjithë vitin për 3 muaj. Dhe këte e din gjithë shqiptarë. Herë në vitin e kalua, herë në të gjithë, tani e ungritë të shmimet me gjithë furin, me që herë në gjithë tanë. Dhe kur në të thashtë e ungritë shmimin. Plus që rënja euros, është një problem tjetër që e ka dëmtuar turizmin. Por kjo që thotë, vetëm kjo që thotë Rama, ju thotë atyre ullë një shmimet, ose tri, ti i merë tatimet ati, dhe e kontrolonë për mjetë tatimeve, sa do që tatoj të shmimin aji, ti do t'i marë sa e kënë fatur atje.
Një lloj, nëse ai e ka 10.000 lek, ti do t'i marrësh 20%, 2.000 lek. Nëse ai e çon 100.000 lek, ti do t'i marrësh 20.000 lek. Ti mos u shqetëso për atë, ti shqetëso për kontrollorët e tu që lizën. A di çka kishin bërë ylli? U kanë vajtur lokaleve, bushatë shumë interesant, nuk e di a ke parë. U kanë vajtur lokaleve dhe u vënë një posull atje ngjitur, mur, dhe thuhet, "Ky lokal ku ju po qëndroni, nuk i trajtojnë ujërat e zeza." Pse? Pse e bënin këtë? E bënin që ta detyronin atë lokalin, që ta blinte impiantin. Ato impiantet bëjnë nga 30.000 deri në 100.000. Po ja kanë shumë detyrim. Me detyrim. Ja vërtet. Kjo është faturë, nuk e pagojnë ata, do t'ja pagojnë qytetarët. Përveç ne e dimë se çfarë biznesi kemi, që ka problematika me fuqinë punëtore, me çmimin, me keq menaxhimin e të gjitha. Po them ne që në nisje i kemi nisur me dajak. Kemi dhe fushatën, shiko, në i marë janë zgjidhën datë 4. A kupton që halli kishte mileti atje? Dhe edhe pse janë zgjidhjet në datën 4, ata thoshin nuk kemi ku bëjmë dot dhe mbledhjet, se gjithë bizneset thoshin Allah na ka mbytur në xhoba. Pra, të gjitho element të bëra një nga një, ne shkatruam degë të tjera të industrisë. Tani po vim, po i japim një dërm dhe edhe turizmit. Me ato të çmime, sepse thash, në qoftë se Saranda, apo Palas, apo Dhërmiu, sepse thoshin dhe i gjë tjetër në, shumë e lezeshme këta të Dhërmiut, thoshin, këtë tuneli në prishe punë. Pse i thoshin, sepse ata vinë nga Vlora tani, thoshin, se bimë plajë e ikim, nuk flenë më këtu, se është bërë rruga shpejt, nuk dalojnë. Jo, i teja përfituar brënda tre mojshë. Dërko, në Vlorë, thoshin, në Vlorë, sa tokë nga ka zaptuar ajo alianca e kompanive që ka marë marinën e Vlorës, nuk nga ka marë asë italiani asë turku. Më kupton? Tani, ky është problemi ylli. Ai resorti që kam ftuar ty atje, ose që kishin ti atje, ai e ka çmimin vëlla dhe ai thot për kaq lek, po ta mban xhepin shkon, s'ta mban xhepin nuk shkon. Puna është çfarë të bësh ty të tjerëve që njerëzit do të shkojnë se s'ka nga të vend. Dhe aty është problemi që ti në qoftë se shkon dhe ja vë gjobën që fillim aty, që për shezllonin, leqi nuk e ofrohet asnjë shërbim. Ora dakord, ai shkreti i pagon ato taksat. Ore, i ke ofroni shërbim, asë një gjë nuk ishte përmisuar aty. Absolutisht asë një gjë, asë rruga, asë dritat, asë uj, hisë mu asë gjë, absolutisht asë një gjë. Atere, që të dalë sot e të thua se kjo gjë nuk është bërë si vjetë për e të paru, bërë vjetë. Po turisti nuk pyet, se turistët dhe aqë vinë, njëllë nuk shojnë për talë. Qartë. Ata nuk shojnë për talë. Shko, më shkruan për pjesën që kaluan për Belerin, dikush, me një njeri, zotë Jarbën Kjelesh, i thotë, nuk ka shkelur lejnë, thotë, se në Strasburg nuk shkon të do të pa marë dokumentin. Dhe të paracitit me dokumentin Athinë, se a ishte i zgjedhur nga Athina. Po pa bërë fushat më Athinë. Pa për takime politike, ka dhënë deklaratë. Po pa qënë të kryeministri, nuk mund të shkonda i. Po lera o qëleshi, o qëleshi, rritë e vitet në dhjetë. Grupë të 7 deputetëve në parlamentin. Rritë e në dhjetë, a i thoja. Tani, a i del atje me kryeministin, ti në tregojnë mund si dha letrën. Me unëzeve tani. Po se osë unëzeva, se shturë tua, vëdo, që jo për Belieri se ka shkelur leje, ne ka shkelur me të dyja këmbët, ta provoj një tjetër nëse, jep i leje. Që ti ndoshtë të arrestojnë më tjetër? A, ndoshtë, po se këtë të arrestojnë dhe këtë jo, që... Dhe i me këtë punë me... Që duhet bëjmë në eqë?